Mi bëngjes. U zgjova sot edhe po lexoja atë Anabeli një shkrim për një GoFundMe për Luizin. Pastaj na kishte çuar në inbox shumë njerëz që kishin folur për donacionin, është gabim apo jo, është lypje publike apo jo. Tani unë duhet t'i them diçka për donacionin. Në qoftë se është e vërtetë që e ëma dhe motra e kanë hapur në Amerikë, atëherë në Amerikë nuk është e njëjta filozofi që ne kemi për donacionin dhe që është aty. Po të hysh tek faqja e GoFundMe, do shihni që nuk ka vetëm GoFundMe për ngjarje që kanë lidhje me varfrin apo me ngjarje tragjike. Padyshim që këto lloj GoFundMe kanë gjeneroj më shumë para, por GoFundMe ka shumë kategori, ka kategorinë e kulturës, të sportit, për gjëra personale, për shumë për një bus që do dikush në një universitet, apo për treguar bicikletën për një garë ciklizmi. Pra ka lloj formash donacionesh, teatrot, andej baleti, opera mbahen me donacione. Po të shkosh tek faqja e The Guardian, atje shkruan, ju lutem dhuroni që ta mbani gjallë gazetarinë e mirë. Pra donacioni nuk është turp, por neve duke qenë se kemi lidhur donacionin me varfrin për shkak të situatës ekonomike që kemi pasur gjithmonë, padyshim që ne na justifikohet edhe fakti që këto e lidhim me një lloj ose duhet jesh në një rrezik jete, një të ka ndodhur një tërmet, nuk ke çfarë të hash, ose ndryshe për çfarë për lyp kur mund t'i bësh vetë ato lek. Unë personalisht kam pasur një debat shumë të madh me veten dhe me njerëz të tjerë, ku mendova që edhe kinemaja ose prodhimet që ne bëjmë nuk ka absolutisht asgjë të shkosh në GoFundMe dhe të kërkosh një kontribut të njerëzve që duan të mbështesin kulturën apo artin në Shqipëri. Dhe kam dashur realisht të hapja një GoFundMe, e dija që s'do të kishte shumë të ardhura, se nuk po kërkonin për 250.000, por që shumë njerëz më janë kundër vënë dhe unë vetë kam pasur frikë se do thoshin, do tallen, do thonë, po ty ç'të duhet, tu njerëzit s'kan ç'a të hanë etj etj. Por që në fakt edhe në mungesën e një shteti që të financoj apo të ndihmoj biznese, të heq taksa për të mbështetur artin dhe kulturën, atëherë shpeshherë të thua, ore ku ti gjej unë, domethënë ku mund të gjeni gjithë ato ardhura se ne spastrojmë para, smerim me drogë, duam bëjmë një film, bëjmë një koncert. Pra si arrihet kjo? Por këtu është pak e vështirë në mentalitet. Kështu që në parim, donacionet nuk kanë asnjë problem, nuk janë lypje. Besoj që ëma dhe motra vetë kanë pak mentalitetin amerikan dhe ka kuptuar që nuk ka asgjë të keq. Ashtu siç ato kanë shkruar në faqen e GoFundMe, ato thonë që ne duam të jemi transparent me donacionet. Njerëzit kanë dhuruar vetë. Unë di njerëz që realisht kanë çuar deri në 10.000 euro veshje. Pra kanë dashur vetë janë asociuar, janë lidhur me Luizin. Luizi nuk është se ka dalë të lyp, Luizi në qoftë se do quhet punë, ajo çfarë po bën, ai po punon shumë mirë, kuptimin që po jep gjithçka dhe që është bërë faktor dhe patjetër ka shtuar shikueshmërinë e Big Brotherit, patjetër ka gjeneruar më shumë të ardhurë. Sponsorat si Golden Eagle Rasti duan ta kenë imazh dhe këtë Luizi ka bërë nëpërmjet zgjuarësisë së tij dhe lojës së tij. Pra Luizi është bërë një produkt i shitshëm edhe për televizionin. Që do të thotë që Luizi si produkt është shitur, marketuar në të gjitha kuptimet. Qoftë duke u sulmuar për të shtuar më shumë klikime dhe zhurmë, qoftë duke u mbrojtur me kushërim, duke u bërë objekt debati dhe duke u përdorur në çdo emision, duke u përdorur si hashtag. Pra Luizi, ky produkti në fund të ditës po të llogaritet në terma biznesi, duke qenë se ti ke shitur, marketuar emrin tim, mund duhet të fitoj X para. Por në kontrat, patjetër që Luizi nuk mund të fitoj këto gjëra që i përdor televizioni, sepse normalisht televizioni më të drejtë ka një kontrat ku thot, unë do ndihmoj ty dhe të arrish fati, do ndihmoj vetë, do ndihmoj njëri tjetrit, dhe për sa kohë në menaxhim, ti ke kaq detyrime vëllaz, shkosh aty nuk e dia paguën për muaj dhe në fund nuk e pretendon që një kryesor, mund të ndodhë, mund të mos ta marrësh. Po ka që detyrimi, pjesa atje dhe pastaj në menaxhimin e televizionit, televizion ka drejt të bëjë çfarë të dojë dhe ta përdorë si të dojë, për sa kohë në kontratë dhe që është shumë normale. Nuk ka absolut. Dhe kur banorët e nënshkruajnë këtë kontratë në fillim, ata nuk e dinë se çfarë do bëjë, do jenë një javë, do jenë 2 muaj, dhe absolutisht nuk e dinë këtë lloj populariteti që do të kenë. Luizi, në rastin e Luizit, ai u fut me 0 followers, i harruar nga një pjesë e madhe njerëzve, dhe tashmë ka mbi 600.000 veta në Instagram, miliarda shikime, pra i ka arritur një popularitet të frikshëm.
Po brenda këtij populariteti ai nuk më pretendoi më shumë se sa ka në kontratë. Çfarë do emocional që të jemi ne? Ajo është kontrata dhe aty mbyllet muhabeti, nuk ka asnjë lloj emocione kontrata. Por emocionet tash vazhdojnë jashtë, sepse njerëzit thonë, "Ore, unë të çoj ty love, të çoj ty mesazhe, dashurie, çfarë janë këto? Mbreti, gota verës e këto." Unë nuk e di se sa realisht ato të shkojnë ty edhe financiarisht. Unë nuk e di se sa unë të çoj rroba, unë nuk e di sa rroba ti vesh dhe sa rroba rrin jashtë. Pra, ka një, edhe ndoshta edhe nga çmosbesimi që kemi ne për gjithë. Pra ka një lloj frike edhe nga mungesa e institucioneve transparencës që kanë pasur gjithmonë institucione të mëdha me ne. Plus që ka dhe një lloj frike nëse Luizi për shkakun i cili ka deklaruar që do të blinde shtëpi me ato lekë dhe që në fund ishte në një punë shteti, jo me në një pagesë të madhe, ka deklaruar se do të blej shtëpi, ne nuk e dimë nëse ai do ta fitojë. Pra është një frikë e madhe nëse do ta fitojë, sepse kanë parë që pavarësisht jo votave, Olta po shtyhet drejt finales. Do të thënë edhe pse un jam shumë dakord që të shtyhet. Ti e dha jo në finale. Por duke parë këtë gjë, njerëzit kanë frikë dhe thonë, "Ore, një sekondë tash. Ne duam të mbështesim atë." Duhet të ka njerëz brava. Ne duam të mbështesim Luizin. Po si ta mbështesim? Sepse ne nuk kemi besim te Top Channel-i për t'ia dhënë. Nuk dim se si ta çojmë në bank, ku ta çojmë, si ti çojmë. Kështu që çu ka lindur dhe nevoja që nëse do ta mbështesësh, me këtë do ta mbështesësh financiarisht sepse në fund të ditës ai sepse në fund të ditës futja e tij aty ishte edhe për motive financiare. Shumë të deklaru, të du më thonë, publike. Atëherë thonë, në qofë se ashtu ku ta bëjë, dhe besoj që në këtë moment, ne jemi në muajin e tretë, duke parë këtë gjë, duke parë dhe dyshimet e njerëzve, që qofë se ja dhurojnë topi, ta i merë topi, apo i merë Luizi, që normalisht se po ti marë topi, është okej, okay, sepse jenë menaxhimin e topit, po intereson. Pra, atëherë ato thonë, familjarë ka menduar të hapin të GoFundMe, ku njerëzit që kanë dëshirë të japin aty, pra nuk është lypje. Luizi nuk ka dalë dhe po lyp, o po përdoret për lypje. Luizi është bërë një produkt i shitshëm dhe po përdoret dhe te i përdoret si produkt, pra ka kaluar çdo lloj parashikimi. Nuk është faja as i topit që ka marrë çdo lloj për masa, as i në një lloj mënyre, pra ai është një zgjidhje biznesi. Pra është një zgjidhje biznesi, një zgjidhje shumë natyrale biznesi. Dhe në këtë zgjidhje, tani dhe familjarët e vet duan të që atë njeri që është po përdoret si produkt masivisht, produkt promovus, reklamus, produkt që gjeneron të ardhura, të thonë po mirë ky nëse gjeneron të ardhura ti biznesit. Dhe më shumë nga çpritet sepse ka qenë pash dyshim më i madh. Atëherë pse mos një pjesë të ardhurave që vinë pak të nga njerëzit dhe jo nga sponsora të kalojnë direkt tek ne dhe ne pastaj dim si ja menaxhojmë si jemi nëna dhe vajza. Motra e aty, dim si ja menaxhojmë dhe t'ja japim bek atij që edhe në rast se nuk fiton, ai të ketë diçka të vetën. Sepse nuk i dihet fare. Kështu që unë e shoh këtë diçka shumë okay, shumë normale, në rast se doni të dhuroni është okay. Dhe duke qenë se ato jetojnë në Amerikë, si thash edhe një herë, kuptoj mentalitetin amerikan dhe aty është fare okay.